Një tjetër skandal është bërë prajmin e së martës nga produksioni Big Brother VIP, duke në treguar kështu që ky nuk është Big Brother i VIP-ave, por i skandaleve. Bëhet fjalë për hapjen e kutisë së Pandorës, e cila u rikthye në këtë edicion pas më shumë se 2 muajsh. Burime bëjnë me dije se e gjitha ishte e paramenduar dhe e skenuar në mënyrë të tillë, pasi pak para finales së madhe, produksioni dëshiron të largoj disa nga banorët e 13 janarit që nuk dëshiron të qojnë në finale. Bëhet fjalë për Rozën, apo edhe Eriolën e cila ka hyrë pak më vonë. Mësohet se produksioni ka premtuar Franceskës që ta kaloi këtë nominim, nëse bashkë me veten dhe Heidin do të dërgon të Rozën dhe Eriolën. Kjo pasi është e dukshme që arsyet që dha Franceska për të quar në nominim banorët bashkë me veten, ishin absurde. Për më tepër, kutia e Pandorës është një mundësi e artë që të bën apo të nxjerr në pas si lojtar të fortë, dhe Franceska këtë nuk e bëri, duke treguar se ka një marrëveshje me produksionin. Pasi ajo debatet më të ashpra në shtëpi, i ka pasur me Eglën, dhe ajo duhet ishte patjetër një nga të zgjedhurat e saj, apo në këtë pikë të lojës, duhet të çonte lojtarët më të fortë për t'i siguruar vetes vendin për në finale. A nuk mendoni edhe ju kështu?